24 orë pas ngjarjes së rënd ku 39 vjeçaria Suela Sula u gjetë pa jetë në tualetin e mobileris ku ishte bashkëpronare. Policia e Shkodrës ka arritur të zbulojë shkaqet e vdekjes. Ajo është mbytur me duar nga bashorti Sadedin Sula, 47 vjeç, i arrestuar nga uniformat blu për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Ka qenë ekspertiza mjeko-ligjore kryer në morgun e spitalit rajonal të Shkodrës, që hodhi poshtë dyshime se 39 vjeçaria ishte vetvrar. Në trupin e saj janë konstatuar shenja dhune në buzë, sy dhe në pjesën e qafës. Burime nga grupi hetimor dyshojnë se viktima është mbytur në një tjetër hapësirë të mobilerisë dhe më pas është futur në tualet, duke u munduar që ngjarja të duke si vetvrasje. Dyshime të forta tek efektivët e policisë se autori i vrasjes mund të jetë bashkëshorti kanë qenë dhe deklaratat e tij kontradiktore në momentin kur është marrë në pyetje. Ngjarja e rënd që i mori jetën 39 vjeçares ndodhi rreth mesditës së të hënës në Melgush pranë anksit Shkodër-Lezhë, aty ku ndodhet dhe mobileria që ishte në pronësi të çiftit Sula, prindër të tre fëmijëve.